نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Falendrim dhe lavdrim i takojmë vetëm Allahut Azza wa Jall. Salavat dhe selamet qofshin me pejgamberin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme dhe gjithë ata që ndjekin udhëzimin e tij deri në ditën e fundit. Xhamati i nderuar, Allahu Azza wa Jall në Kur'an ka përmendur lloje të ndryshme të mëkateve për të cilat ka paralajmëruar. Po ashtu të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithe për shumë. Dhe dietarët kur i kanë ndarë mëkatet, gjunahet për të cilat vepusi i tyre ka dënim të Zotit i madhruar Allahu na ruaj për tyre, i kanë ndarë në mëkate të mëdha dhe në mëkate të vogla. Mëkate të mëdha dhe mëkate të vogla. Edhe pse kjo nuk do të thotë që muslimani më qenë neglijent, më qenë neglijent, anashkalus, edhe me katët e vogla me këshirë me sy të vogla. Nuk jam kurgjo. Së është kurgjo. Shpesh në gjojnë fjarët e këtyre për njerëzve. Për të kurftitit për katët e vogla, së është kurgjo të të kjo. Mirë po, sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ishin ata të cilët thoshin për gjenerata që të vinin pas tyre, për që njëni të kje bërë disa punë që jenë sytë të juaj për shenjë si të vogla, kurse ne në kone pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishojmë si për të maja, e shenjëm si për të maja. Po ashtu, insistimi në gjunahet vogla, i rrit gjunahet. Insistimi, këmbullja në gjunahet vogla, e bën gjunahet ma. Dhe jo rasisht, kanë thonë djetartë, mos shiko në mëkatin që cilin një jetë u gëbohë, madhësin e mëkatin që jetë u gëbohë, po shiko madhësin e ati që jetë duke i bërë mëkatë. Allah. Allah e gjerë të dukranë, inë Allah e shëdhidu li tha, përveç që thotë është i mëshirshëm, është falsë, a i thotë gjithashtu me të vërtet, Allah e gjerë, dënimin e ka të matë. Andaj kur më së mashtrojë me gjunahin e vogël, asëse. Mi po e qka, do të lezojmë sot shpejt e shpejt këtu që kemi përgatit është një gjuna të zri njerëzit janë shumë të pavedishëm për punën cilën e vojnë. Menojnë që është loj arktimi, apo është loj zbavitjeje, apo është diçka që nuk miret vesh. Mi po dëmë i pasojt ati më katin të mojnë shëqëri, përveç atë që rogë dënimi Allah të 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 bartin e fjallëve në mesin e njerëzë. Mëkati i bartës fjallëve në mesin e njerëzë për qëllimet këqia, për interesin të njësë. Për prishje, për urejtje, për më afrutë të dikush, servilizëm e kështu mëra. Kjo ka qenë edhe është gjithmonë defekti shëqërisë. Defekti shëqërisë në të gjitha shtresën, në të gjitha kategori, në të gjitha nivellet. Shtrallin ata cilët shtojnë për këti më kati. Bartja fjallë nga djetarët kërë është përmen, qka ka për qëllim e ta është tënë. Bartja fjallë të tëtë me i bartë fjallë të njerëzë nga njëri të kjetëri me qëllim të prishjes. është tënë po ashtu për hapja të fshehtës, zbulimi sekretit, zbuzlimi i cili urejë. Nuk është mirë me përhapë. Është të në gjithashtu, bartja fjallë është kukti e lejmërën dikë për fjallë të urejit të ratë të dikuj tjetër. Shkon të filonë, nuk filonë, nuk ka fullë këtë që është të përpër. Qofta e fjallë e kërkuar, bajtja sekret apo jo. Ta ka kanë zonë dikush.
Po më bërë shqishtë atë ka thonë maje sekret, apo s'ka thonë maje sekret. Gjithashtu është tërë bardja fjallë është ajë si rifet me disa njerës. Dhe u bardë atyre fjallë duke zbuluar gjëra që u rejë zbulimi tyre. Po më bërë shqishtë ajë person e u rejë këto, apo ati që i bardën, apo edhe vetë bardësin, dhe pa marrë parasysh a bë zbulimi me fjalë, me shenje, apo me diçka tjetër. Dhe të bardje fjalë ka mundësi me u bua dhe me vepra, me mimik, me gjeste, jo vetëm me fjalë. Për kish kak gjestet, mimika, mshelja e syrit, islam ka peshë. Allah Azzeri ka qërtu, i dujtarë për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të cilët ja ka mshelë syrin një e tjetët kur jenë talë me besimtarë. Kur jenë talë me besimtarë. Ka rëndësi të madhe shumë kjo punë. Në gjenet, Allah Azzeri ka përmen një prej punëve që prej knasive të cilat i shëjojnë banorët e gjenet, i vërse nuk dëgjojnë fjallë kota. Ska fjallë kota në gjenet. Nuk ka fjallë kota në gjenet. Kjo është definicioni i bartës fjallëve. Kjo është definicioni për kufizimi i bartës fjallëve. Motive që ështëj bartën e fjallëve janë të ndrysh për pejtyre kur ti ja dënë keqen ati që i bartë fjallë për ta. Ki qef më lëndu dikush, me pësu dikush. Në qëllim një tërë që ti me dëmtu dikon. Në qëllim i keqë. E jam e rësë në thamë, që ka thënë hadith? Për la ju një hadu, kum hadu, ju hibbe li ahi, ma ju hibbe li nefse. Nuk ka besu arës kush për dhej, sa mos t'ja dëmë vahët vetë, ato që ja dëmë vetë vetës. Për të mirave, po për të keqës, njësoj. Nuk ka besu arës kush për dhej, sa vahët t'ja dëmë keqën, a nuk ja dëmë vetës. Ashtu që nuk ka dëmë keqën vetë vetës, mos t'ja dëmë e të tjimë. Të gjithë për motiveve të bartës kjallë është me dëmëtu filoni. Qofë prej familjes apo jashtë familjes. Qofë prej kolegve, prej ortakve, prej fqenjeve e kështu me ratë. Prej motive të bartës fjallet është përfytimi dashuris të ati që ja bartë fjallë. Edhe pse dikush që e do, dikër nuk i bartë fjallë që e bërë atë të ndihet keqë. Dikush i bartë fjallë nuk i tjetër që mu afru të ajë. Ma rritë diçka për dymjasë, për i vërdisë të e botë. Edhe pse nështë ta nuk e knaqë ata, nuk zote e për këtë punë, se një fjallë, jarë gjithë mund të i gëzosh, kur dikush ka folë keqë për ty. Në realitet, zakonisht esenca është të gëzosh për këtë punë, po ka njerëz që gëzojnë se vetë dojnë të shfrytëzojnë këtë punë. Për skeqit dojnë të shfrytëzojnë. Do më dalë jashtë, më thani hafë dhe më thonë që filani tha për mua çështu, me viktimizu veten, edhe me ngrit veten, sepse ai të kenë ka dikush se të tjerë po flasin për të keqë. Prej motive që gjithashtu është gëzimi për të zhytur në punë të panevojshme. Ka njerëz që s'kanë ne vërdi, po s'kanë çka më bë. Nuk kanë më çka më marr. Njerëz pa punë, atëherë të më bërë me fjallë, bo me bërë të fjallë. Kënë është me këtë punë, a ka veç në i me gjithësit si li bërë të me folë për dikën dhe për dikën, kënë është me këtë punë, kjo është rrës i keqë, në që si i keqë. Dhe jam e sa më thonë hadithë, mërë kene një minu bilaj, më ljohu il akhe, të lërë kënë kërën e ullë jesmën, kush besën në Allah dhe ditën e gjutimit, dhe të fletë mirë ose të feshë. Dhe të fletë mirë ose të feshë. Ma jelfi dhu min kohë një illa ledejhi rafimu në atitë, në Allah a zërë këra. Nuk ka fjallë që e qëti prej gojës kënde, dhe se që të krajnë të në djathë dhe të majtë, janë dy shënu sërë të shënojnë. Tha mirë, tha keshë. Dy me lajke shënë e vepër të tonë. Kërëm në këtë i vinë, me lajke të dërshme, sërë të shënojnë vepër të tonë. Fjallët e tonë. Ma jelfi dhu min kohë, s'ka fjallë që e qëtë prej gojës, vese regjistrohet, filoni, biri, filoni, këtë vakë, këtë dinë, këtë kohë, edhe që fjallë për filoni qështë. Edhe për fjallë të me përgjithë. Kur e ndëgjoj pejgamberi Muadhi, radiallahu anhu, shoki pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, një prej shokëve që mas miti ka ditë halalën e haramit, duke folë për pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam, duke i thonë, emë si ka lejke halë, ka me këtë gjuhë të tonë, nëse lëmë të vizë shumë, po të më folë shumë, eshma shumë, Thot, ja Rasul Allah, Allah për gjukin Ramadon për gjësia. Po të oman, po a ka dhe shka që ishtin njerëzit mas shumë të zjarë dhe nërmi, se sa gjuha e tyre. Se sa gjuha e tyre.
Si du të më trajtu barë si fjallë? Kur e të gjënë? Qa dush me vëpru? Cilë është qëndrim jetë? Imam dhe Ebiu, Rahmetullahi, një për djetarët, ma i thëtë, gjdo kuj që i partën fjallë dhe i thuhët për ty filani ka thonë kështu e ashtu, duhet të ketë parasysh disa situata. E para, mos t'i besoj, sepse ai është bartës, gjynaqar dhe lajmi ti duhet refuzuar. 2. Ta ndaloj atëm nga bartja fjallëve, ta këshiloj edhe ta qërtoj. Ta këshiloj edhe ta qërtoj. Ka pas për ulemave të muslimanve të hershëm që ku i kanë bartë fjallë për to, ku i kanë bartë fjallë për to, i kanë qërtu ata sërët i kanë pru fjallë. Ka konë ti që merë dhe me mi pru të regu fjallë të atina, këqia, ti edhe për mu fuaj. Ti edhe për mu fuaj, njësoj i, për që i të shvizu situatën. 3. Ta ndaloj atë nga bartja fjallë, ta këshilloj, ta qërtoj, ta urej atë për hirë të Allah të lërësua, sepse barsi i fjallë është vej për e keqe të Allah. E ka ndalu, Allah o zërë kurarë për gamerës në hadith, për nuk është një njëri që dhërët me darë, me këshillu, që ose shë që ajë po insiston të, sa ma larga ti personë. Nuk është njëri i mirë. Thot, më së mendoj kesh për ata të cilët janë barë fjallë, për shkak të fjallë, se Allahot largohi në dyshimeve, të inë e këthëbel, sepse vërtej disa dyshime janë gjyna. Dyshimet janë gjyna. Nuk ka kur qëpë e dyshime, janë rrënë, janë gënjeshtë. Më së ashtuji në fjallë të barë që të spionoj, dhe të hullumtoj rrëth asoj për ta konfirmuar. Pasi që Allah o thotë më se spiononi njëri tjetëri. Thotë që se të kanë barë fjallë për filoni, filoni kështu, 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 më se merë përsi për tash si detyrë, si mision ti, me shku me hullumtu për gjinajnë që e pas ka buaj. Valla Zeti ka bo, qështu, qështu, au, hajtë të këshyri më dërshë vetë, ti dhesë njerëzit, a është të vërtej kjo që ka bo që të puna jo, tash ti me marë si përsi për si mision, me këshyri me hullumtu, po do me zhytë halë më shumë ato. Mi a qinë shesh, mi a marë ftyrën. A i si li a bënë kurthën dikuj tjetër, ka më ra vetë të. A i si li a bënë kurthën vlohët vetë, ka më ra vetë të. Dhe mos knashët për vetën e ti, për atë që ndalej barësin, pra mos të përhapa ta, asësi. Të shme më shefë, të shme majtën. Nuk ka nevoj me i përhapë, këshia sepse pe jamberi sa më Allah a.s. hadithët, mbulojnë e njëri tjetër, mësë zbulojnë e njëri tjetër në gjinohë. Qilë është vendimi i bartës fjallë? Bartja fjallë është për gjinohëve të ma, edhe është haram me unanimitet këtë muslimani. Se i përket fjallës pe jamberi a.s. për dy persona që dënoshin e zjarë, fa, nuk po të nëshkohën për gjinohët të mla. Kishtë të përqëtëm gjinohët mla në sytë e njerëzve. Sepse njerëzit nuk e shohin bartin e fjallëve si gjyna të malë. Kur zësë është? Mi po thotë vazhdim pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, gjithë se si është për gjynohave të maja. është për gjynohave të maja për shkak prishjes, që regullimit të malë, që sjellë edhe pasojave. Allah azza wa jalla, për këtë gjynohë të malë, bartin e fjallëve, thotë, وَلَا تُتِكُ الْحَلَّذِ مُحِينَ Më që nështratë në që rrinë vetëm duke besatu, duke bo besë, duke bo be vetëm. Muhin, të poshtër. Hëmëzën me shahin bin në minë. Njerësit dhe amonjë me i sharet një tjetët, jam qitë njërë tjetët sërinin, për dikët tjetër. Me shahin bin në minë, njerësit barti fjarë. Shkojnë të filoni të filoni, qitë punë e ka veqëm. Me nëjnë i të khejri mërë të din e thimë. Ndajs i punës mirë. Po qëllimi prej bartës fjallë është me ndarë të mirë, nësë më arriti kur dhejtë e mirë. Muhtedin e thimë, gjyna qarë, utullin ba'de dheri të zelim, njerës të cilët qka nuk dihet në fund se qfarë prej ardhje ka. Transmetohet për vëllejës për së radiallon mu, se i ishte kumtuar se filoni barë fjallë, a i tha, e kam dëgjuar të dërguarin sallallahu alaihi wasallam duke thënë, barë që i fjallë e nuk futët në gjenet. Barë që i fjallë e nuk futët në gjenet. Më një adit tjetër për jamejnë sallallahu a.s. kishte kaluar për s'ke dy varëve edhe kishte thënë. Ata dy po ndëshkohën për dy persona. E kishte ndëgju zërin e ndëshkimi tyre për jamejnë sallallahu a.s. Tha ata dy po ndëshkohën dhe ndëshkimi tyre nuk është për ndonjë gjynat madhë si pas tyre. Gjithë se si për një gjynat madhë.
Njëri prej tyre përpiqej në bartin e fjalëve, do vazhdimisht u marr me bartin e fjalëve. Kurse tjetri ruaj, nuk ruaj nga urina e tij. Edhe kjo është një pyqinave të madhe vëllai. Mos u ruaj prej urinës tonë. Po sa është muslimani si le fal namaz me pas kujdes. Kur urinon, me pas kujdes, po urinon. Mos me stërpik rrobat e veta, sepse ato rroba që stërpikën nuk ka mundësi me fal namaz me ato. Jënë të papasën të ajo. Êshtë me pasë kujdes nga stërpikja për urinimin. Tradhin ata që dhe tjenë kujdesën për këtë fund. Êshtë për qynove të noja. Për jamberi së nëzën ka kalu, dhe varin dy personave kanë dëgju të dëshkimin e tyre. Njëri për tyre po dhe t'i ka barë fjallë kërse i tjetri nuk është urujt për urinimin tina. Kujdes nga urinimin. Një pun tjetër cilët muslimat nuk e kam parasysh, edhe për atyre që fali namaz, të hareti pas urinimit, nuk boj të hareti që. Të hareti nuk është për tazni vetëm për nevojës madhë, të hareti është edhe për nevojës vogër. Të hareti është edhe për nevojës vogër. Do të me marë të hareti e për urinimit do të me marë. Jo vetëm prej për nevojës madhë. Nuk pranohet namazin, nuk pranohet namazin, qofë se si i kujdesim këtë punë. Se nuk i ki robët e tua pastërta. Momenti që nuk merr të haret nga urinimi i vogël, përlyen edhe rrobat e tua. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në namaz një herë, duke fal namazin, i largon nallët e tina. Ka qenë nallët e tina, ka ardhur Xhibrili dhe ka thonë me largu nallët, kush si i ka pas vesh, tu vol namaz kanë qenë. I ka marrë ka hek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka vardu namazin. Shokët e tina këti ka marrë ka hek kush. Ka mëru si çto do të më vëpru. Se s'ka do marrë. Për jamere se në Allah e se mas namazi ka të regu, thët se ardhë Gjibril dhe ka imroj që në këpus të një atë pa pasërti. Edhe mordoj me heken se namaz nuk po më formë e pa pasërti. Mundët namazi me të pranu, je falë me robat për lyme nuk e ki ditën. Jo nga pakujdesia jote, po se ki diti këtë punë. Mi po në qëfë se vazhdimisht nuk ruësh nga pasërtia, nuk i këshu i robat e tua, atëherë nuk e qëri pa kujdesin ti. Ti ki bukë që dhe mishë ki këtë. Nuk është nga haresa, nuk është sepse këtë ditë, nuk e këtë ditë. Nuk e qëri kujdesin këtë punë. A dhe kjo është për një gjuna e dhe vazhni, është shumë e rëndësi. Me ditë ju, edhe fëmijët e tonë, edhe gratë e tonë, modrat e tonë, kështu me radhë. Pastër të hareti du të më bo edhe prej urinimit. Shumë është e rëndësishme kjo. Shumë është e rëndësishme kjo. Po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tregon se njëri për tyre është ndëshku nga se i ka bartë fjallët mesin e njështë. Në një ditë tjetër e borej, rrëtë dhe të tregën se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë njëri më të keqë të kalon në ditën e kiametit, dhe të shosh atë që ishte me dy ftyra. Disave u paraqitej me një ftyrë, kurse disave tjetër u paraqitej me një ftyrë tjetër. Njëri më i keqë në ditën e gjykimit të Allahu azhajal është njëri me dy ftyra. Me pas kujdes, një të gjykimit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot njeriu që është me shumë fytyra tradhtare, ka me pas një ftamur, ka me boj. Kur dalin njerëz ku pyet me dhonë dobëri para Allah, ka me pas një ftamur të posaçëm, ka me boj ai vet. Çfarë ftamuri? Ftamuri i tradhtis, me marr dash ket, që filoni ti dynja ka qenë tradhtar, Allahu. Jo vetëm që ki mund të shku për atë gjuna, po edhe Allahu azhajal ka më dhënë fytyrën për atë njerëz se i kimo shtu njerëzit. Disa i ka shku me një ftyrë, disa i ka shku me një ftyrë tjetër. I ki bartë fjallë, këtyre i ka parasit si i mirë, kurse këtyre i ka parasit pak më ndryshe. Për qëllimet e tua të ulta, të poshtër të. Muslimon me pas kujdes për kësaj pune. Dhe, për fjallëve të ulemave të eshëm, cënë, kër e kam qërtu këto, është një Ömer ibn Abdulazizit, kër i ka shku një person, i cili ka bartë fjallë. A i ka thënë, Umar ibn Aziz ka qenë kryetari muslimanëve. Thotë, nëse do, po e vërtetojmë këtë që po e thua. Nëse jetë duke sjellë, nëse jetë duke gënyer, atëherë jeni prej atyre që përmenden në këtë ajet. Nëse ndonjë e pardëngjeshëm, u sjellë ndonjë lajm që shërton e mirë atë. Një gjarë ku fasë ku bine bëri fëtë bëjenu, ku t'ju vjetë një kush më një lajmë, më së mëzë që të armat lajmë. Po këshërë konfirmojë mirë, është i vërtet një lajmë apërë.
Kjo është një prej defekteve të vazhdimit sot edhe nga zëngarit e këna tek mediumet. Veç me qitë lojme të shka, edhe po të kiti beson. Qka den gazeta, qka den lojme, qka den në për media, ata i besojnë. Mos u bo dele, që shtot popullë. Po konfirmoj se, qyre mi, a është e legjishme kjo punë, a ka pas mundësi me ndollë, apo jo? Filoni është ashtësoja jo, a njifët për skeqë, apo s'nuk njifët për skeqë? Qo se dikën e njefë për historit mirë, të kaj. Mirë si njëri i mirë, den një lafë, mëse beso me njerë, ka dhe se s'ko mundësi jaj, jetën e ti e ka kalu, me veprat mira, me fjallët mira, me gjestet mira, i shëmbull me shëmbulltyr, një fjallë që del të mëndësi me prit më gëzu për të, oh, Filoni shama s'ka ndodhë me të. Ka dhe konfirmoj një përmë. Për një gjaj e kufesi, ku bine vej, fe të vej një nuk, po dhe dalon në kërën. Që s'u vjen dikush me një lejtë, dikë tjetër, konfirmoj një lejtë. Thotë më në plazizi, nëse je duke thënë të vërtetën, atëher jeti për atyre që bënë përbëju se li bënë fjartë i njerëtën.